Me një burs nga kryeministri Fanoli, Lazgush Paradeci e gjen veten në Graz të Austrisë si student në vitet 20. Koha e shkollimit mbetet e pashlyeshme te njeriu e poeti. Pas kthimit e syrgjynit në një adhe që u mbyll, ai rimerr nga koha e Austrisë tema e ndikime. Si pas studiuesit Sokolçum, nga një prej ndikimeve ato budist e gjim të poezia Kamadeva, që nuk është leksion bi religionin, por ndërsa merr motivet budiste mbi ndriçimin. Ndryshe prej ti, Lazgushi kërkon lumturin toksore e jo ato hyjnore. Kamadeva me gjas është një nga punët e tim më të rëndësishme e lexoja dhe rilexoja Lazgushin. Më kishte mbetur një element që nuk e kisha sqaruar unë vetë. Përmendet elementi i ndikimit të brahmanizmit ose budizmit apo hinduizmit të Lazgushi, por mbetet gjithsesi në një nivel të përgjithshëm, përshkrimor shumë shkurtimisht. Ndërsa vet Lazgushi citohet këtë thënë se teksa shkruante këtë poezi ka patur ndërmend komedin hynore, një takim i mbajtur në shtëpinë botuese Berg. U ndal edhe te marrëdhënia e Lazgushit me traditën. Lazgush Paradeci i mbledh këto materiale duke e pasur të qartë që është nevojshme të kalohet nga një traditë orale, gojore, e këti vendi drejt asaj të shkruarës. Dhe e shpreh shumë bukur tek ky pasazh. Tradita, ky potencial kolosal i brumosjes së nacionit, ka një kusht. Ti jetë e shkrojtur, se fjala e shkrojtur e shumë fishon, e qindë fishon veprimin e saj. Ajo, e shkrojtur, bëhet e pushtetshme, bëhet e shend, divine, divinisohet. Lazgushi ishte poet, shkrimtar, përkthyes i lindur në Pogradec, një prej emrave më ndikues në poezinë shqipe.